Mirë, jemi gati tani për të vazhduar dhe për të njohur të tjerë kandidatë që garojnë në zgjedhjet e 25 prillit. Do të shkojmë tani në Vlorë ku kemi kandidatin e Partisë Socialiste, pikërisht Ilir Meta, i cili na bashkohet në një lidhje Skype. Mirëmëngjes Ilir. Mirëmëngjes. Atëherë Ilir, ju jeni gjashtë në listën e Partisë Socialiste. Për publikun jashtë Vlorës që nuk ju njeh, mund të kemi prezantim të shkurtër tuajin se kush jeni pra dhe si ofroheni si një kandidat i Partisë Socialiste për Vlorën? Po, në fakt kam rreth 20 vjet, themi që jam në Partinë Socialiste si antar apo si poste në struktura të ndryshme. Po, në fakt, nëse kthehem çik më herët, kam qenë një ish futbollist i Flamurtarit, i larguar e lënë. Kur në çfarë periudhë, në çfarë periudhë Ilir? Në çfarë periudhë se këtu na bën shumë nostalgjik për futbollin e Flamurtarit gjithsesi. Deri në vitet 90 kur u largova si emigrant ekonomik në Itali, më thonë la sportin diku tek 19 vjeç, pavarësisht se nuk isha i keq, isha i mirë, ta pjestaj ekipit kombëtar para perive dhe perive. Dakor. Kam qenë 4 vjet emigrant ekonomik në Itali, kam bërë punë të ndryshme, një eksperiencë në fakt të bëmë mjaftë, ka lidhë dhe forcon karakterin, po dhe mëson çdo të punosh, tamam. Pastaj kam pas marrë si përmarje private, kam qenë për shumë vjetë drejtues i turizmit dhe i kulturës në bashkinë e Vlorës, nërsa vitet e fundit, rreth 7 vjetë, jam drejtues i biznesit në një bank këtu në Vlorë. Super. Pra, dhe tani është ky hap pra i kandidimit. E në fakt, ti e një vlonjat, si që kuptuam shumë mirë, një vlonjat i cili zgjohet çdo mëngjes në Vlorë, në qytetin e tij dhe kudo garoj. Kështu që ti i njeh shumë një problematikat e atij qyteti. Vlora në fakt duhet ta pranojmë, është zhvilluar shumë këto kohët e fundit, por çfarë, cilat janë pritshmëritë dhe premtimet që u bëni për një mandat të tretë në qytetin e Vlorës? Flas për Partinë Socialiste në përgjithësi, por natyrisht e besoj lidhen edhe me ty si vlonjat. Po si që thatë edhe ju, Vlora 8 vitet e fundit ka marrë një zhvillim të pa imagjinueshëm. Në fakt, krahasuar me 8 vjeçaret e, ta themi që nga 1900 e ca, unë të gjithë e dim që asnjëherë nuk ka patur një 8 vjeçar ku qyteti të jetë zhvilluar me këto standarde dhe këto ritme. Dhe kjo ka dhe atë të keqen e saj në fonjë, ta themi, sepse tashmë vënja do të mësua me standarde të tila, me ritme të tila zhvillimi dhe pritshmëria është akoma më lartë. Kemi rritur stekën, si thonë, pastaj të pritshmërisë nga Partia Socialiste dhe kjo është edhe normale. Qyteti tani ka një zhvillim ekonomik turistik, sepse ka çfarë të ofrojë turistëve, gjithë qyteti është një produkt turistik dhe gjithë jeta ekonomike është rreth kësaj. Megjithatë, Vlora ka edhe probleme, gjithashtu, për shembull, na kujtohet që kadastra atje në Vlorë janë ndruar një 90 drejtor, nuk e di ato pronat në Karaburun, cilat janë bërë pre e mafjes ligjore etj. Dua të them që qyteti ka problematika të cilat mbeten pavarësisht që Partia Socialiste ka qenë në pushtet për 8 vjet në Vlorë apo jo. Janë problematika 30 vjeçare që sigurisht duan kohën e tyre edhe të zgjidhjes, po fakti që janë ndruar dhe aq drejtor sa që fati në kadastrele të themi tregojnë që askush nuk pranohet, nuk në Partinë Socialiste nuk fajtohet me të themi me rezultatet jo e dura në punë. Ky është një fakt që tregon që nëse nuk punon, atëherë duhet ta hapësh kranin. Fakti që këta ndrohen do të thotë që gjërat po ecin ashtu si duhet. Jemi në rrugën e zgjidhjes dhe kadastra ka ndryshuar mjaft çfarë kjo Vlorës nga çka që më parë. Qartë. Megjithatë në takimet që ti bën me vlonjatët, me njerëzit që ndrojnë pranë, cilat janë problematikat më të shpeshta që has ti në qytetin e Vlorës? Pra gjërat që duhen rregulluar më njëherë sapo të jepet mundësia. Njerëzit kanë ato problematikat e tyre të përditshmërisë, të themi. Në mjaft zona periferike, zona ku unë mbuloj, të themi, është një zonë periferike dhe ka problemet e infrastrukturës, por le të themi që jemi pikërisht në fazën ku në atë zonë aty është duke implementuar një projekt 5 milion euro, që e këthen standartet e urbanizimit në standarte mjaft lata, mund quhet edhe një lungomare e dytë, po ndërkohë janë duke implementuar edhe dy projekte të tjera urbanizimi lagjesh. Më thëmë, janë disa kantiere të hapura në qytetin e Vlorës dhe pritën të hapen disa të tjerë që do e shëndrojnë përfundimisht Vlorën një destinacion turistika për gjatë. Njerëzit kanë pritshmëritë të tyre, po ndërkohë edhe shikojnë që po punohet dhe në fakt vlonjatët janë popull minjoz, din të masin atë që bën punën dhe din të shikojnë që gjithon asaj punën dhe jo gunën.
Mi marr atë mbështetjen e duhur që na kthej edhe në adrenalin për të shtuar takimet dhe për të ecur para. Në qartë. Mm-hmm. Vlora, njëhet edhe si një mbështetëse e Partisë Socialiste, Partia Socialiste ka pasur rezultate të mira në Vlorë tradicionalisht, do thosha. Si e parashikon Ilir për këtë vit? Pra, sa mandate fitojnë socialistët në qytetin e Vlorës? 9. 9. Ky është pretendimi pra, 9 mandate në Ky është objektivi dhe është mjaft i realizueshëm. Edhe ti e numri 6, kjo do të vinte ty në një listë, po themi, të sigurt në këtë lloj pozicioni. Do të pyes, do jesh një nga ata deputetët që jetojnë në Tiranë dhe shkojnë në fundjavë në Vlorë apo do jesh një qytetar i Vlorës edhe nëse zgjidhesh deputet? Jo, s'kam lidhje me Tiranën. Mund të isha shpërngulur prej kohësh në Tiranë, po nuk marr dot frymë larg Vlorës për shumë kohë. Mirë, dakord. Qenia ime në vendin e 6 në fakt nuk ndryshon asgjë, edhe sikur të isha i 12 apo i 10 apo i 6, kisha të njëjtën qasje. Ka fort fare tek renditja. Fakti që kryeministri Rama e ka zgjedhur Vlorën për të kandiduar e bën këtë si thua që do të ketë një vështrim më të veçantë pranë objektivat e një qeverisje të ardhshme sërish qyteti Vlorës, pra cilat janë si thua objektivat, qoftë edhe me turizmin, është një fushë që e njeh shumë mirë gjithashtu. Po në fakt duhet të themi që jemi edhe me fat sepse të jetë kryeministri deputet i qytetit është quhet një fat aq më tepër kur kjo qenie konkretizohet me projekte madhështore me zhvillim të qytetit. Kryeministri Rama e ka thënë mjaft herë, po jo vetëm e ka thënë, dhe e ka treguar që Vlorën e ka pikë të dobët, themi. Kështu që ne do mundohemi ta shfrytëzojmë maksimalisht këtë dobësi të tij për Vlorën, duke ndihmuar që të bëjmë sa më shumë dhe sa më shpejt. Në punën që keni bërë më herët, pra kur po flisim edhe pjesë e turizmit dhe kulturës në bashkinë e Vlorës, në aran sy një slogan i cili është përdorur në vitet e shkuara, e cila thotë Vlora, është e lehtë të dashurohesh. Ka shumë ideja jote? E ke dëgjuar në njëherë këtë slogan? Të kujton diçka? Po, edhe e kam dëgjuar sepse unë e kam bërë në fakt. Kam qenë në bashkinë e Vlorës, ka qenë një slogan që e menduam. Që kanë gjetur duhet thënë, edhe spoti që kishit përgatitur, atëherë mbaj mend ne e kemi shfaqur edhe në atë kohë në program, edhe ka bërë shumë përshtypje. Edhe vërtet komplimente. Natysh Vlora, për të thënë të vërtetën, tani po flas pak si vloniate, nuk është të lodhë shumë për të frymëzuar dhe për ta promovuar, por që gjithsesi, kjo ishte një fjali që besoj ka goditur tek ata që donin të vinin në Vlorë. Shumë faleminderit. Thënë ideja ishte kjo që lihet kuptoje që në Vlorë mund të dashurohesh në 360 gradë, se i cili ka pa të dashurinë aty ku e shikon. Ja ku kemi një perëndim të bukur të diellit këtu gjithsesi për ta. Deti me një. Është lehtë në Vlorë. Edhe si do të jetë turizmi në Vlorë këtë vit? Si e parashikon tani vaksinat? Besoj, shpresojmë që të bëjnë punën e tyre. Po si e mendon? Ka pas edhe goditje të forte, është një nga bizneset që është goditur më fort, ka qenë turizmi. Ata qytete që varen më shumë nga turizmi vuajnë edhe më shumë si pasojë e tij. Çfarë parashikohet vërtet me pandeminë edhe gjithçka që po ndodh? Se pritet të ishte një situatë dramatike për turizmin, po në fakt nuk ishte e tillë në Vlorë. Sigurisht që nuk ishte nga ato më të mirat, por industria mbijetoi dhe mbijetoi i qëndrueshëm dhe kam iden, besoj që këtë vit do të jetë shumë herë më ndryshe. Kuptohet jo atje ku ne presim, ku kemi pritshmërit tona dhe kam besimin që kjo do të jetë vitin e ardhshëm, do të themi, po këtë vit do të jetë mjaft mirë, do të jetë oksigjen i mjaftueshëm dhe i mirë për qytetin e për turistin. Vlora gjithashtu pretet disa vepra infrastrukturore, kam përshtypjen që do të lehtësojnë pastaj me gjithçka bypassi është duke përfunduar pothuajse çështje ditësh me ç'u kuptoj. Rruga Orikun Vlorë, një tunel në llogaraj që parashikohet, gjithashtu rruga që del në pra nga Kuçi, si thua, nga pas, gjithashtu pra, na fol pak për këto, janë çfarë janë këto projektet pra që Vlora e vlonjatët i presin dhe si do ndryshojnë ato edhe të ardhmen e qytetit? Haruam edhe aeroportin që është mjaft i rëndësishëm. E kisha në mend me thënë drejtën aeroportin, po më doli në moment të fundit. Portin e jahteve gjithashtu. Kështu që janë mjaft projekte shumë të rëndësishme që e çojnë përfundimisht qytetin në një zhvillim të pakthyeshëm. Janë vërtet fantastike kur dëgjon kaq shumë projekte për qytetin me një zhvillim ekonomik, me hapje vende punesh, me zhvillim të qëndrueshëm. Qyteti ndihet adrenalina dhe unë jam i sigurt që ajo nënta që thash nuk është as pak një objektiv, po është një realitet, sepse në Vlorë e thash edhe një herë që populli është minjos dhe demokrat, dhe ti të masi me vepra.
Mirë. Dakor. Shumë faleminderit për kohën sot në mëngjes. Ilir Metaj është kandidati i Partisë Socialiste në Vlorë, zonja Zotrimi, ne për të folur për të kandidaturë dhe fushatën e tij në qytetin bregdetar. Të urojmë sukses. Faleminderit Ilir. Ditën e mbar.